Në prag të votimit të qeverisë Zaev, ekspertët analizojnë se me çfarë lloj qeverie kemi të bëjmë dhe cilat do të jenë sfidat e saj. Frika e vazhdueshme e partisë që po ngel në opozitë vëmëro të pamënesë se kjo qeveri do të ridefinojë konceptin kushtetues të vendit është thjesht fiktive, thonë ekspertët. Adelina Marku mendon se nuk kemi të bëjmë me ridefinim, por me rifunksionalizim të shtetit. Sipas të gjithëjasave nuk flasim dhe kjo u dha një garanci e jashtëzakonshme edhe para kryeministrisë së presidentit Ivanov që nuk kemi të bëjmë me një ridefinim të sistemit politik të Maqedonisë, por me një rifunksionalizim apo me një ulje të demokracisë liberale në të gjitha instancat e shoqërisë së Maqedonisë. Albert Muslu mendon se suksesi i kësaj qeverie reformatore do të varet nga marrëdhëniet e brendshme që do të vendosin partnerët e koalicionit. Funksionaliteti dhe kapaciteti për reforme i kësaj qeverie do të varet prej marrëdhënieve të mbrojtshme të cilat do t'i vendojnë. Ndërsa sfidat më të mëdha të kësaj qeverie sipas Visar Ademi do të jenë. Tre do jenë sipas mendimit tim sfidat kryesore të kësaj qeverie. Para është kthimi së drejtës, e dyta është ekonomia, padyshim, dhe e treta, dhe përfundoj, është sfida e arsimit. Në debatin e mbrëmshëm në Klik Plus, tëftuarit e randakort se vëmëro të pëmëne ka qenë shkaktarja kryesore e thellimit të krizës, dhe se kritika drejt partive shqiptare kanë qenë thjesht defokusimi i publikut nga një problemi i madh tek problemet më të vogla. Procesin e asnjëherë se kemi bo vetë. Ke parasysh?